4 pelikan të ngordur u gjetën në zonën e ujrave të lishenit të Prespës në zonën e pustecit në Pogradec. Nuk dihet akoma nëse shpendët i përkasin territorit grek dhe rrjedhja e lishenit i ka sjell këtej apo janë pelikan që rriten në tokën shqiptare. Një ditë më parë u njoftua për ngordjen e 600 pelikanëve në anën greke të Prespës. Janë gjetur të ngordur në ujrat e lishenit të Prespës kur shpendët në këtë sezon preferojnë të folezojnë. Iljun Thenasi, drejtori i administratës së zonave të mbrojtura, u tha gazetarve se shkaku është bërë gripi i shpendëve. Për drejtorin e zonave të mbrojtura, ky nuk është rasti i parë i ngordjeve të pelikanëve, pasi ka ndodhur edhe në vitet e mëparshme. Prej 2 javësh monitorim nuk janë zbuluar shpend të tjerë të ujrave të liçenit të Prespës, ashtu dhe në ujrat të liçenit të Orit në anën tonë. Por rasti i sotëm vënë në lëvizje strukturat përkatëse. Në të gjithë sipërfaqen ujore të liçenit të Prespës, përfshirë këtu anën greke dhe atë maqedonase, ndodhe 1200 çifte pelikanësh kaqurel, por ngordja e 600 prej tyre ka paksuar tufën.